Ungile e Ditas. Edhe një ditë të shtun, kur erdhi ai në shtëpinë e një prej të parëve të farisejve për të ngrënë bukë, ata ishin duke vënë re atë. Edhe ja një njeri i sëmur me hidropizi tek kishte përpara tij. Edhe Isu i përgjigje u tha mësuesve të ligjit dhe farisejve duke thënë: "A është e udhës të shëroj njeriu ditën e shtun?" Edhe ata nuk bën zë. Atëherë ai e zuri dhe e shëroi dhe e lëshoi. Pastaj u përgjigje u tha atyre: "Kush prej jush, po t'i bjerë gomari e kau në pus dhe nuk e nxjerr me njëherë ditën e shtun?" Edhe ata nuk mundën t'i përgjigjeshin për këto fjalë. Edhe atyre që ishin ftuar u thoshte një paravoli, sepse vinte re si zgjidhnin vendet e para, duke u thënë atyre: "Kur të ftohesh nga ndonjë në dasëm, mos rri në krye të tryezës, se mos është ftuar prej atij ndonjë tjetër më i nderuar se ti, edhe vjen ai që të ka ftuar ty dhe atë e të thotë: lëri vendin këtij, dhe atëherë do të zësh me turp të rrish në vendin e fundit. Po kur të ftohesh, shko e rri në vendin e fundit, që kur të vijë ai që të ka ftuar të të thotë: mik, ngjitu më sipër. Atëherë do të jetë lavdërim për ty përpara atyre që rrinë në tryezë bashkë me ty. Sepse kushdo që ngre lart veten e tij do të përulet, dhe ai që përul veten e tij do të ngrihet lart." Dëgjuat Ungjilli i ditës sipas Ioanit, Kreu 14, vargu 1 deri 11. Komenti Ungjillit. Të dashur më krishtin, sot në Ungjillin sipas Ioanit lexojmë nga kapitulli 14, vargjet 1-11. Le mos turbullohet zemra juaj, besoni Perëndin, më besoni dhe mua. Pra, Zoti Krishti ishte duke folur me apostujt për largimin e tij të shpejtë nga kjo jetë. Dhe apostujt ishin të turbulluar në zemrën e tyre, në botën e tyre të brendshme. Por Zoti i tha: "Besoni Perëndin. Besoni Perëndin i cili është i padukshëm, por i kudo ndodhur, dhe kudo që kërkon njeriu, Perëndia e ndihmon atë. Por ashtu si duhet besoni në Perëndin e padukshëm, duhet vazhdonin tani të besonin edhe në atë, i cili shpejt do të bësh i padukshëm për sytë e tyre fizik. Zoti do të largojë prej tyre, sytë e tyre nuk do të shikonin, por do të shikonin dhe do të takoheshin me atë me anë të besimit. Dhe ashtu si ati është i kundodollur, edhe biri si Perëndi, i një natyre me atin, është i kundodollur me anë të shpirtit të shenjtë. Pra Zoti këtu po tregon një tjetër atribut të njëjtë me Perëndin. Në shtëpinë e atit ka shumë vende, në mos do t'ju thosha juve, shkoj t'ju bëj juve gati vend. Në shtëpinë e atit tim ka shumë vende, në mos do t'ju thosha juve, shkoj t'ju bëj juve gati vend." Zoti Krisht ishte duke folur për shtëpinë e atit, pra ishte duke folur për qiejt, vendin ku qëndron Perëndia me të gjitha fuqirat shpirtërore besnike, kryeëngjit dhe ëngjit, të cilët lavdrojnë pa pushim Perëndin në një lavdërim të përjetshëm. Për këtë shtëpi, që është edhe shtëpia e birit, ai po fliste tek apostujt dhe kërkonte që në këtë shtëpi të bëshin pjesëtar edhe ata. Patjetër që nxënësit, të cilët vërtet ishin apostujt e Zotit Krisht, por ishin njerëz mëkatar, nuk mund të bëheshin pjesëtar të kësaj shtëpie, sepse ata nuk mund të hynin në atë shtëpi për shkak të mëkateve tyre. Që të hynin në atë shtëpi, ata do të bëheshin të shenjtë si ëngjit, por për njeriu kjo është e pamundur. Prandaj, e vetmja mënyrë që apostujt dhe gjithë ata që do besonin nëpërmjet tyre të hynin në shtëpinë e atit është nëpërmjet flisë pajtuese të Zotit Krisht, si qingji i Perëndis që shlyen mëkatet e botës. Dhe Zoti Krisht kërkonte t'ju bënte një vend apostujve. Dhe ashtu ai kërkon të na bëjë një vend të gjithë neve që do besojmë sipas mësimit të kishës apostolike. Të dashur më Krishtin, sa herë që një njeri është i pagëzuar në kishën ortodokse dhe ai merr pastrimin, ndriçimin, shenjtërimin dhe hirin e adoptimit, pra bëhet një bir i Perëndis duke bashkuar me Krishtin, atij bëhet një vend në parajsë. Duhet jemi të kujdesshëm se ky vend është bërë gati për neve, dhe neve duhet të aspirojmë për të shkuar atje.
Shpeshherë neve gabohemi për destinacionin tonë. Neve harxojmë shumë energji, harxojmë shumë lodhje, shumë para për ndërtuar shtëpinë në këtë tokë. I bëjmë ato të mëdha, të forta, duke menduar se atje do jetojmë përjetësisht. Por të gjithë dimë që jemi provizor në këtë jetë, sepse vdekja na largon prej kësaj bote dhe të gjitha që ne kemi bërë me mundim dhe me lodhje do të mbeten këtu. Neve duhet kuptojmë se ky vend është një vend tranzit, është një vend kalimi dhe duhet të shikojmë drejt qeve, drejt banesës qellore. Është e hidhur për thënë, po ka banesa në qe që janë bosh. Janë banesa e atyre të cilët u pagzuan në emërtatit të birit të shpirti shenjtë, u bë gati vend për ta, por ata nuk arritën dot të shkojnë atje sepse nuk u përpoqën për besimin. Vargu 3 thotë, edhe si shkoi e t'ju bëj juve gati vend, do të vi përsëri e t'ju marr pranë vetesime. Pra Zoti Krisht do të shkonte për të bërë gati një vend për apostujt. Do të shkonte nga atje ku kishte ardhur. Ai erdhi si Perëndi, po u ngjit në qiejt si Perëndi njerëj. Dhe si Perëndi njerëj vajti t'ju bëj një vend apostujve të tij, pranë nxënësve të tij dhe do të vi përsëri. Ktu na tregon se ai do të vi përsëri për të gjykuar të gjallë dhe të vdekur. Dhe neve e presim ardhin e ti, si që kemi dhe në simbolin e besimit. Do të vi përsëri me lavdi për të gjukuar të gjallë dhe të vdekur. Dhe do t'ju marë pranë vetësime, që t'jeni edhe ju atje ku jam unë. Dëshira e Zotit Krisht është që nxënësit e ti të jenë pranë ati, bashkë me atë në shtëpin e atit. Pra, ku jam unë, për treguar se Zotit Krisht gjithmonë si Perëndi ka qenë në shtëpin e atit. Dhe ai është gjithmonë bashkë me Atin në një vend ulur në djathën e Atit dhe atje kërkon dhe ti marr edhe nxënësit e tij. Dhe ku shkoi unë e dini, edhe ullën e dini. Pra Zoti Krisht ishte duke u treguar apostujve që tashmë ju duhet i dini ato çfarë unë u them. Por Thomaj i thot: "Zot, nuk e dim se ku shkon dhe si mund ta dim ullën?" Shëndomaj ishte duke mos e kuptuar atë çfarë po thoshte Zoti. Ai ishte duke menduar me një mendje njerëzore dhe mendonte se Zoti ishte duke folur për një rrugë në këtë botë dhe nuk po kuptonte se Zoti ishte duke folur për udhëtimin e tij drejt qieve. Prandaj i thot: "Si mund ta dim udhën?" Jesu i thot: "Unë jam udha e vërteta dhe jeta. Asnjë s'vjen tek Ati veçse me anën time." Pra Zoti Krisht ishte duke thënë: "Unë jam udha." Ai nuk është ai që tregon rrugën, po është vetë rruga. Pra nëse neve shikojmë drejt atij dhe ecim në gjurmën e atij, ne jemi duke ecur bashkë me atë që është udha për të shkuar në mbretërinë e qeve. Dhe e vërteta, Zoti Krisht nuk është ai që na tregoi të vërtetën. Ai është e vërteta e mishëruar. Dhe ja jeta, pra ai është burimi i jetës. Jo i kësaj jete të kufizuar në hapësirë dhe në kohë, po jetës që s'ka fund i jetës së përjetshme. Asnjë s'vjen tek Ati veçse me anën time. Kjo dëshmi që tha Zoti Krisht për veten e tij është një dëshmi që çdo njeri duhet të kuptojë se pa Zotin Krisht ne nuk mund të shkojmë në shtëpinë e Atit, në mbretërinë e qeve. Fatkesish ka shumë njerëz që pretendojnë se me anë të mendjes tyre, me anë të ritualeve, me anë të feve tyre ata mund të shkojnë tek Perëndia. Por kjo është e pamundur, sepse ata nuk mund shkojnë nga që nuk e din udhën, ata nuk mund të shkojnë nga që nuk e din të vërtetën, ata nuk mund shkojnë nga që janë njerëz të vdekshëm. Prandaj, për të shkuar tek Perëndia, ne duhet shkojmë vetëm nëpërmjet Zotit Krisht, i cili, siç tha, unë jam udha e vërteta dhe jeta. Në qoftë se do të më njihni mua, do të njihni dhe Atin tim, dhe që tani e njihni dhe e keni parë. Pra, në qoftë se do më njihni mua, jo thjesht ashtu siç më shikoni si njeri, po do më njihni, siç jam në të vërtetë, Perëndi njeri, do të njihni dhe Atin tim. Pra, kur ne njohim Birin si Perëndi njeri, nëpërmjet Birit ne njohim edhe Atin, sepse Ati dhe Biri janë në një. Që tani e njihni dhe e keni parë. Pra Zoti ju thotë se unë jam i Biri i Perëndis dhe duke më parë mua, duke më njohur mua, ju do të arrini të njihni dhe të shikoni edhe vetë Perëndin. Filipi thot: "Zot, tregon Atin dhe na mjafton." Pra Filipi ishte një nga nxënësit e parë të Zotit Krisht
dhe ai dëshironte që Zoti Krishti tregonte disa gjëra për atin, dhe për këtë do ishte mjaft. Isu i thot, ka qko jam bashkë me ju dhe s'më ke njohë Filip? Ai që më ka par mua ka par atin, dhe si thua ti tregona atin. Pra, Zoti me urtësi dhe me durim, fillon të amësojnë nxënësin e vetë duke i thënë se ai që më ka par mua ka par atin. Pra, dhe si thua ti tregona atin. Zoti ishte duke thënë Filipit, unë kam kaq kohë me ty, që ti e duke dëgjuar fjalët e mia, duke par veprat e mia, dhe duhet më kishe njohur, sepse ato që thoshte dhe bënte Zoti Krisht, ishin fjalët dhe veprat e atit. Prandaj, mund të themi që Filipi nuk mund të justifikonte pyetjen e tij, tregona atin. Sepse kjo ishte bërë e dukshme tek Filipi dhe të gjithë apostujt nëpërmjet fjalëve dhe veprave të Zotit Krisht. Nuk beson se unë jam tek ati dhe ati është tek unë. Fjalët që flasun nuk janë për veti ju, po ati që ri tek unë, ai bën punët. Pra, Zoti Krisht i thot, akoma nuk beson se unë jam tek ati dhe ati është tek unë, pra tu tregon unitetin mistik të atit dhe të birit. Ata janë e njëta gjë jo si persona, por janë si natyrë, janë si atribute, janë si vullnete. Pra, ati dhe biri janë të pandashëm, dhe ata veprojnë njëkohësisht. Pra, veprimi atit është edhe veprimi i birit. Mendimi atit janë fjalët e birit. Dhe vargu 11 thot, besoni se unë jam tek ati dhe ati është tek unë, në mos besoni për vetë punët. Pra, Zoti ishte duke thënë për sëri apostëve, besoni se unë jam, pra këtu po fletë, unë jam Perëndia, unë jam njësoj me Perëndin, unë jam tek ati dhe ati është tek unë. Dhe në mos besoni nga to që farë ju them, ju duhet besoni nga veprat, sepse të gjitha veprat që bënte Zoti Krisht ishtin vepra që mund t'i bënte vetëm dhe vetë Perëndia. Dëgjuat komentin e Ungjillit.